Shqiptarët në emigrim, pasojat e politikave të qeverisë. I nderuar Zoti Rama, ose siç të thërasin disa, Ramovic. Politikat dhe veprimet tuaja kanë detyruar shqiptarët të emigrojnë në mënyrë masive, duke përdorur metoda të ndryshme, nga dhuna deri te pasiguria ekonomike. Ky eksod i pandalshëm ka sjell pasoja të thella dhe të dhimbshme për shoqërinë tonë, ku brezat e rinj po shohin të ardhmen e tyre jashtë kufive të Shqipërisë, duke lënë pas vendin e tyre të lindjes dhe trashëgiminë e tyre kulturore. Në vend që të ndërtojmë një vend të sigurt dhe të suksesshëm, ku çdo qytetar të ketë mundësi të zhvillohet dhe të jetojë me dinjitet, ne po shohim se si vendi ynë po shkatërrohet nga brenda. Pasiguria ekonomike, mungesa e mundësive për punësim dhe arsimi i dobët janë vetëm disa nga faktorët që po i shtyjnë shqiptarët drejt emigrimit. Kjo situatë nuk është e rastësishme, por rezultati politikave të dështuara dhe të pandjeshme që kanë prioritet interesat personale dhe ato të grupeve të vogla në dëm të interesit kombëtar. Shqipëria po humb identitetin e saj kombëtar, duke u asimiluar ashtu siç duan interesat e jashtme, që nga Serbia e deri te Greqia. Influencat e huaja po ndikojnë në kulturën tonë, në gjuhën tonë dhe në mënyrën se si e shohim veten si kom. Traditat dhe vlerat tona po veniten dhe gjithnjë e më shumë shqiptar po e humbasin lidhjen me rrënjët e tyre. A është kjo Shqipëria që kemi ëndërruar dhe për të cilën kemi luftuar? A është ky vendi për të cilin gjyshërit dhe stërgjyshërit tan kanë derdhur gjakun e tyre? Ne kemi ëndërruar një Shqipëri të lirë, të pavarur dhe krenare për historinë dhe kulturën e saj. Një vend ku çdo qytetar ka të drejtën të jetojë në paqe dhe begati, pa u detyruar të largohet për të gjetur një jetë më të mirë. Në vend të kësaj, po përballemi me një realitet të hidhur ku shqiptarët po bëhen të huaj në vendin e tyre. Ne duhet të ngrihemi dhe të kërkojmë ndryshim. Duhet të luftojmë për të ndaluar këtë eksod dhe për të ndërtuar një Shqipëri të re, ku çdo qytetar të ketë mundësinë të jetojë me dinjitet dhe të kontribuojë për të ardhmen e vendit. Le të mos lejojmë që sakrificat e të kaluarës të jenë të kota. Shqipëria mund dhe duhet të jetë vendi që kemi ëndëruar dhe është detyra jonë të sigurohemi që ky vizion të bëhet realitet. Rritja e pagave dhe realiteti i sektorit privat. Rritja e pagave të administratës nuk ka sjell një përmirësim të mirëqenies për shqiptarët në përgjithësi, por vetëm për një grup të vogël individësh të lidhur me sektorin publik. Ndërkohë që këta individ përfitojnë nga rritja e pagave, sektori privat, që është shtylla kryesore e ekonomisë, mbetet në sfond duke vuajtur nga një konkurrencë e padrejtë. Puna e vështirë dhe përpjekjet e sipërmarrësve dhe punonjësve në sektorin privat shpesh nuk shpërblehen në mënyrë të barabartë, çka çon në një ndarje të thellë sociale dhe ekonomike. Ky mosbalancim i thelluar krijon pabarazi dhe pasiguri, duke i bërë më të vështira përmirësimet në standardet e jetesës për shumicën e popullsisë. Punonjësit e sektorit privat shpesh ndihen të lënë pas dore dhe të pashpresë, ndërsa përballen me presione të rritura për të përmbushur kërkesat ekonomike dhe sociale. Për më tepër, kjo pabarazi i rritjes së pagave ndikon negativisht në moralin e punonjësve të sektorit privat dhe krijon një ndjenjë të përhapur të padrejtësisë, duke kontribuar kështu në destabilizimin e mëtejshëm të shoqërisë shqiptare. Për të arritur një zhvillim të qëndrueshëm dhe të barabartë, është e domosdoshme që qeveria të marrë masa për të mbështetur dhe inkurajuar sektorin privat, duke siguruar një shpërndarje më të drejtë të burimeve dhe mundësive. Pyetje për Zotin Rama. Si justifikoni rritjen e pagave të administratës kur sektori privat vazhdon të vuajë? Cilat janë planet tuaja për të përmirësuar kushtet e sektorit privat? Si e shpjegoni emigrimin masiv të shqiptarëve gjatë qeverisjes suaj? A keni një plan konkret për të ndaluar asimilimin e Shqipërisë? Pse vazhdoni të ignoroni zërat e shqetësuar të qytetarëve për pabarazinë dhe pasigurinë ekonomike? Koha për ndryshim. Është koha që të largoheni. Në fakt, koha për të ikur ka qenë që 10 vjet më parë. Shqipëria ka nevojë për një drejtim të ri, për liderë që do të punojnë për të mirën e të gjithëve, jo vetëm për një elitë të ngushtë. Çfarë po bëni për të garantuar një të ardhme më të mirë për të gjithë qytetarët, dhe jo vetëm për ata që janë të lidhur me pushtetin? Vendi ynë po përballet me sfida të shumta, nga korrupsioni i përhapur deri te papunësia e lartë dhe mungesa e shërbimeve bazë. Qytetarët e zakonshëm ndihen të lënë pas dore dhe të dëshpëruar, ndërsa disa të privilegjuar vazhdojnë të pasurohen në kurrizë të popullit. Ky është një moment kritik për Shqipërinë. Duhet një ndryshim rrënjësor që fillon me largimin e atyre që kanë dështuar të sjellin përparim dhe mirëqenie të barabartë.
populli shqiptar meriton një qeveri që punon me transparencë dhe përgjithshmëri, që mbron të drejtat dhe interesat e të gjithëve, jo vetëm të disa të zgjedhurve. Një qeveri që investon në arsim, shëndetësi dhe infrastruktur duke krijuar mundësi të barabarta për çdo qytetar, pavarësisht prejardhjes apo lidhjeve politike. Është koha që të dëgjojmë zërin e popullit dhe të veprojmë në përputhje me kërkesat e tyre për drejtësi dhe zhvillim të qëndrueshëm. Vetëm atëherë mund të ndërtojmë një Shqipëri më të drejtë, më të fortë dhe më të begat për të gjithë, jo vetëm për disa. Liderët e rinj duhet të jenë të përkushtuar ndaj këtyre parimeve dhe të gatshëm për të bërë sakrificat e nevojshme për të sjellë ndryshimin që vendi ynë aq shumë e ka pritur. Prandaj, pyesim, çfarë po bëni për të garantuar një të ardhme më të mirë për të gjithë qytetarët? Si do të siguroheni që politika dhe ekonomia e vendit të shërbejnë interesat e shumicës dhe jo vetëm të një pakice të privilegjuar? Tani është koha për veprim dhe për të marrë përgjegjësinë për të sjellë ndryshimin e vërtetë. Shqipëria nuk mund të presë më. Thirrje për veprim. Duke parë situatën aktuale, është e qartë se vetëm një ndryshim i vërtetë dhe rënjësor mund të shpëtojë Shqipërinë nga asimilimi dhe shkatërimi. Shqiptarët duhet të bashkohen dhe të kërkojnë llogaridhënie nga ata që janë në pushtet. A jemi të gatshëm të qëndrojmë pasiv ndërsa vendi ynë po rënohet? Nuk mund të pranojmë më të mbetemi të heshtur përballë padrejtësive dhe korrupsionit që po na shkatëron të ardhmen. Është koha që secili prej nesh të ngrihet dhe të bëjë zërin e tij të dëgjohet, sepse vetëm nëpërmjet veprimeve të përbashkëta mund të sjellim ndryshimin që dëshirojmë. Duhet të jemi të bashkuar për të krijuar një të ardhme më të mirë për ne dhe fëmijët tanë. Nuk mund të lejojmë që ëndrat dhe aspiratat tona të shtypen nga një sistem që favorizon pakicën dhe neglizhon shumicën. Të ngrihemi për të drejtat tona, për dignitetin tonë dhe për një Shqipëri që reflekton vlerat dhe aspiratat e të gjithë qytetarëve të saj. Tani është momenti për veprim, për të marrë në dorë fatin tonë dhe për të ndërtuar një të ardhme që meriton çdo shqiptar. Kjo thirrje për veprim është një kërkesë për ndërgjegjësim dhe bashkim. Ne nuk mund të lejojmë që Shqipëria të zhytet më tej në një gjendje të pasigurt dhe të pabarabartë. Çdo qytetar ka një rol për të luajtur, një zë për të ngritur dhe një përgjegjësi për të marrë. Është koha të bëhemi bashkë, të luftojmë për një Shqipëri që është e denjë për ëndrat dhe shpresat tona. Të kërkojmë llogaridhënie, transparencë dhe drejtësi. Të ndërtojmë një vend ku secili prej nesh mund të jetojë me dinjitet dhe të kontribuojë për një të ardhme më të mirë. Tani është koha të veprojmë. Shqipëria nuk mund të presë më. Le të ngrihemi së bashku dhe të ndërtojmë një të ardhme të ndritur për ne dhe për brezat që do të vinë. Ne kemi fuqinë dhe përgjegjësinë për ta bërë këtë ndryshim realitet. Bashk mund t'ia dalim. Le të fillojmë tani.